Ish, mirë, që ke bo ti? Hiq për zotin. Kështu je la me të goca, kështu Europë, ti je simpatike, më thonë drejtën. Faleminderit. Faleminderit. E edhe e urtë, kështu, a kaptan e thjesht, serioze. E urt, jo, po kur duhet, bom dhe unë e e kupton. Everything okay? Thank you. E tash nga veriu jam. A ti me fol hollandisht ja? Po edhe frangji. Ah. Ja sa është i hollandez që tu, që ti thon pastaj fol me ta. Jo ma i gjysë, të gjytë rrafe janë kry. Qa ka ai, qa do me bona i biznes? Po. Jo. Ma pyet për i gjo. Nga së më e pak. Jo ma se e kam kështu Jo patriotët. me jam se nga cmoj njerëz unë, s'kam dal për atë punë tonë, e. Kjo më shpëtej mu së takova, jem a pi kafe. Po ishim zi, kishim pa Kam dal fjalë. për intriga gjona unë për. Po ja Ai, nga Bruxelles, zi ka pin kafen. Mos u zi me rop, jo, mos u zi me rop. A gjon maj. Se je djalë i mirë. Më i përshëndetje për çunat e Laçit, përshëndesim çunat e Laçit serioza, çunat të mirë, respekt i rrit Zotit. Do i përshëndesim gjithë çunat, edhe vajzat. Ju rrit Zoti i gëzuar vitin e A ri. gjon maj. Po të një gjë më fal. Po erdha ka Bruxelli do a pipi kafe serioze për jetën. Për jetën, hajt për mirë. A? Mirë është. Luj sot, qa me lujte? Qa bota e gjo, qa thot tani Belgjika? Hiq si gjithmonë. Sa ke Bruxelli në afër ti? 20 minuta më duket. Po pasi mi qenë afër, krejt në bashkë. Patriota që jena, s'pive i gafë. Me i fjala, a kena dalë gjo bashkë, a s'kena dalë? Si mërë s'kena Përshëndesim dalë. edhe një loca, respekte. A? Qa i të thonë? Bashka, bishim gjo apo jo? Me pi diçka. A bim gjo bashkë, të mëj? Nuk po të marrë vesh. A jena gjo, unë edhe ti, a jena gjo bashkë? Ah, jena gjo, po ku hi diet? Mos ma merr me një thënë. E, hajde merre vesh, është vështirë me e marrë vesh. Shërbesim edhe ti brand, respekte. E se na kemi bo si bëra Shamili. Hajde, prapë se prapë patriot jena se i ka i njëti Ora, pim gjo i zemër, se nesër mas nesër me pas në gjo bashkë, mos ti në gjo, thon. Ore, jo se unë jam që jam më e madhe se ti, kështu unë qoftë thjesht si shok. S'ka gjo, se, s'ka gjo, se kështu je elemet femët, je kinge. Pa dhe ti si e keq. Faleminderit. Jo, më, po unë jam, ja kam i gjatë mia, se unë jam i thjesht, a kupton, jam djalë drejt për drejt. Se unë s'jam i bukur. Jam se si e shumë to tash ti. Jo, më se nënë e motra, unë për atë punë vetëm sytë sa më vlejnë, mu nuk vlej krejt TikToku. Pak ballin e ke të shtypë pa. S'ka lidhje tash, krejt me defekt jenë o zemër. Unë kam ballën, ti nasha je dop, s'ka lidhje. Jo, jo, marshallah. Nuk, a kupton, njerëzit tash kanë një defekt. Po ta gjemi nuse të bukur ty, po. ha. Nuk shifet balli, a kupton, shifet tjetër gjë në njeriu. Kështu jam mashallah në gjëna tjera. E kam torturu mram një kolumbianin një orë kam nejt me ta, ja kam zi jetën. Thank you. O, rëp të motë e kam bo, ju bloku në ofla komplet që tu. Oh, Rëp shpi ju bloku në se ofla. këtu në TikTok ti e pas ke kap. No, I don't take the cell phone. I don't know where it is. No problem, just for respect. Pa, jo, No problem. I come just for coffee. Ke faj tani që ke dalë, shijoje jetën, sillu mirë mos u zi me njerëz kot se s'ja bën. Po. Jetë Pepsi kena bo. Shijoje jetën apo. Hap ndaj biznes. I përshëndesim Pukjanët njërë ditorët, respekte. Përshëndesim. Ah, po në i gjatë që na thunë i gjatë tjetër? Për zotin Ish, A, rrim. a ka zhurmë po? A? Po the? A ka zhurmë? Jo më mirë, as i zhurmë. Do me lujt na i loj. Po jo, be, ca me lit me tis. Hale bëjmë një përqef, mos ta përqef. Hajde, hajde. Si, dalim kështu po Gjigër erdha. se ka herë jo me forton. Ima shumë. Sot po në mirë. Po erdha në Bruxelles të takojmë. A mirë? A mirë? Mirë dhe pimi kafe. A mirë moj? Belgjik, po. Dhe kisha Da, da, ka të Shqipëri unë. kafe të bëjmë një ma. E, o zemër, po ti shtëpi, a shtëpinë tënde në kia? Unë? A ke shtëpinë tënde? As kam qenë mi thonë tul, tul ti. Dik se na Jeme po morën thom, sy. po që puna, mos paguj qerat, like ty. Po thom, po që puna, mos paguj qerat. You know Ricky Martin? Ha? You know Ricky Martin? C'est quoi ça? Do you know Ricky Martin? C'est quoi ça? Ai, se tira Je sais përshtypja. pas. Quoi, you know me? Huh? You know me? Loj, Ue. kam qef me ja marr fajrit. Albania. I famous. Albanais. Albanais. Ah, j'adore. Eh, Ouais. Tirana. Tirana, moi famous, Albanie. Moi famous, Albanie. Ah ouais? Ouais, oui. Regarde maintenant. T'en as 5000 personnes. Regarde. 5000. Ah, elle est bonne. Non, elle est bonne, ça c'est mon femme. Regarde combien de personnes, regarde, 5000 ici. Ouais. Ok? The same. E kana e bukur tha për ty, thash mos ma shef atë, tha se është nusja ime. Tha se mon femme. A? Po qa nuse se ne ndoshta jena në i gjo, po hirë. Për nanë e motra si gjë, sina se kam pyet, kam pyet njerëz të shtëpisë teme, s'kam lidhje hiç me ty. Atja po dal dje me gjyt njerin tem, më na i bie me shi njerin tënd. Sa po dal E po je. si dihet na larg, e Po di. jo më se, më thërë të motra, ta si gjë s'kena bo, ta ve dorën në zjarr. Se kam pyet, i pyeta njerëz të mi apo pa. Po pyet qa dush ti, po do të bësh test me ditë a jena as jena kushuri. Aty del ajo. Ku? Me bë test. Po. Mirë, da shumë bëjmë test. kështu pra. Okej, unë do vi në Belgjik se këtë shokun e kam do vi në Belgjik. Do vi në Belgjik, unë da bëjmë testin. Nëse s'kena gjë, a do kërojmë lidhje bashkë? Jo, më prapë se prapë s'kam interes. Jo s'ke interes, e bëjmë kështu pra me test. Se ti djesa po thu me test, ti i bie se shefi ta ka po bytha s'taman. Ore, edhe po s'pata kushuri, ne prap patrioti jena, e kupton. Po mirë, mos ka lidhje, ma mirë me patrioti se sa me tjetrin. Unë se di se çfarë kënaqësi ndjeni si shkoni ke tjetri. Shkoni, si për shembull shqiptarët shkojnë me Arab ose shkojnë me rracë tuja, kupton? Ose për shembull shkojnë këto shqiptarët me një Arab, me një rracë tuj, thot ma mirë me këta sa të jap shqiptar, me të jep ja shqiptarit ma mirë. Ta kënaq A vënë shqiptari be, thën. Ore, edhe si Kuptimi ma be. Unë do martosh edhe me ndonjë nga jugu, se kam problem. Nuk do t'jetë nga veriu për Po mua. mirë, ma mirë, po mos bë kot, ma mirë me Do me merresh ti patriotin. ndonjë nuse nga jugu, nga A ki mesi. provu, a ki provu, a ki Isoje. provu në emër Pukjan me qenë. A ki provu në emër Pukjan me qenë lidhje. Po jo. Jo. A disa të emër janë Pukjan me shoqe. Pukjan nënë e modër rëp shpjet bëjnë me u dashë rusi për shembull në rastin jem, unë të bëj nënë e modër me shkul flok të kres. Unë e kam nanën Në ashtë Pukjan. se shton në TikTok mu, më shef në TikTok që shtu, në ashtë a kupton edhe thu, hajtë më këtë jetë në negativ, do jetë i agresiv, po sa i mirë jam unë kur më shef kështu fizikisht, sa jam. Jo, shi djali i mirë ti, po po. Unë e du burrin më të madh se unë mos. Unë e du si për Po nënë e motër, rëp të motër, a kupton, me eksperiencën që kam me femrat, rëp shtëpie pra, e me jetën që kam vujt në jetë, unë ja ka një 50 vjeçari, se kam pas shumë gjëra në jetë, e kam vujt shumë. Për pjesën aty, a kupton, ke pjesa kam faktën, a kupton, një llafe. Që do me të bëmë? E po se dihet ndoshta dalim kushuri. Sa di si jeti, sa di si jeti? Po shefi ta ka, po Çfarë ja tamam, thënë gjithë TikTokun? Sa je, Unë me kalon, 93. sa kalon, 30, 93, ti Jo, unë ishe me nga 34, sa i bie? 34. 34, 32, ai bona për shtator. 32, Ai unë ishte jam 30. Po, sa mirë ma din, sa mirë ma din, ha, sa vjeç jam. Duke që është i fiksuar me mas mirë. Edhe ti e di Po ja që Sami, thotë, po jo mos e patriotën. Patriotën s'kam tonë, s'm fiksim jam unë. Samit. E kontakt put Veç vet. vetën time, asnjë tjetër. E kontakt put vet. O London, Unë më bo. Liqar. A? Bra. As ja morëm lojën. Jam një sa. Përshëndetje pak o Mikel, përshëndes Mikel, gëzuar vitin e ri, të bëj llap në byth, lipi bythën tek si taj. Shkërdhej gjyshën qiv klëvisin. Ja. Do të Hajde na zemër, ruaj. ikse unë shaj. Tash i qefi ta ka, po s'taman. Po patriot, po të përshëndes, të rrit Zoti. Po erdha në Belgjik, po më takova, atëherë do kuptosh ti si çat djali jam unë. Pra, gjo Vetëm testin të prezencën që me post, do e bëjsh atë Veç test. prezenca ime mos ma shif ballin ti, e kupton, mos i thonja, mos i shif unë, Ka po shifi gjë, punën. lujt. I mi pas syt ti të dashurosh vetëm të më pam sytë e mi e zemër. Ja, vërgjër. A kupton? Jo, qoftë si vlla për Zotin, si patriot, si vlla, a kupton, nuk. I shoh si vllarë, po nuk shoh si motër. E thon drejtën. Më fal, po me dal kushëri, si do më shohësh, a kupton? S'ka Do të shëri, me ty kanë ngel kaseta takute i zemër, kushëri, kushëri. Unë po thon kam pyet njerëz në shtëpisë teme se a ma the një ti ku ishe ka kishe gjysh, se po të thon. Si nona ime. A ma pa të thon ti ka ke gjysh, edhe i pyeta shtëpisë teme, thash, a kena lidhje thash me një emër thash se e ka gjysh filania thash një gocë thash se është e ka nanën me mbiemër Uka Nga thash po. gjysh, edhe? Po. A si gjë s'kam natën e mirë trujt Zoti, hajt, në gjona. Respekte. Mirë pra si. Ma bet koti. Po me i brimi bjen, jena gjo, jena gjo. Po gjo jena. Po zjarë, po nuk e të këtë më të spa kur e të shpisë. Po zjarë, me 2 me 2 3 milion. E, ai të pa nej kolumbianët isha të pun ba. E, po qa hup koma ato mërë vlla, po kap nej kolumbiane. O plako. E ke kolumbianët sipër që tu full. Kolumbianët i ke full sipër. Po rëp të moda që tu sipër, kejtë rresh i ke. Je po kara. E shive mu. A fare shif pak videon tim atë qona. Je gangu rrugët i trujt Zoti, respekt. Jam ftof. I të të bëjmë shumë ditë të shëmire. Ah, që të fusim me një të një? O, pasha e këtë në. Ja, mori, ej, u fut me ata tash, patriotja eme. U fut me ata si e kaj, me Armandon. O vlla, pse ra nata atje? He? Pse ra nata, pse ra nata? Këtu është nata se jemi te lumi, ti si ke kaluar, qa ke bërë në gjithë bukur? O vlla, po ti ishe dita një u bë natë. Ja, shikoje na. Ja. Sa u errësu tani këtu? Okej, gjot mirë kje thot me shajt nuk shan. E, o vlla, e, po qa bë merr mallat je ti, e bjek nga Shqipëria? Po unë punoj kështu me kafe, vlla. Po dukesh. Ti thon. qa ke? Unë jam njeriu thjesht, vlla, halle gjithë, vlla. E, me sa i bjen pakën e kafes me pru këtu deri në Spanjë. Nuk merrem kështu të TikTok, unë jam budalla, vlla, të lutem. Po, Aman, kam sa, vlla. ta bë pak e kafes me mon nga atje ma pru në Spanjë. Aman, vlla, se të na futësh në burg, vlla, unë s'merrem me këto gjëra, të lutem. Po jo, më po dukesh ti, por ti dukesh një rob punëtor, rob i thjesht. E, unë jam halle gjithë, vlla. Dukesh, Merrem me dukesh. këto gjëra. Jemi TikTok, o O vlla, vlla, nuk merrem. O vlla, po me desh me shi, me desh me shi pjell, sa shkoj me shi pjell aty? Këtu me 50 euro, 70 euro merr 3 buza. Ra. Po. Po hajta bëjmë një lojë vlla tani, të bëjmë një leka vlla, bëjmë dhe muhabet. Një lojë. Po jo, Apo se s'bëj s'ke loja, unë o vlla, nuk los, nuk bara bëj loja. unë. O vlla, po qa të bëj unë tani? Mirë, mirë u pafshim, kalosh bukur atëherë vlla. Përshëndes. Hajde. Ky për vërtet, ky po shiska kafe. Rëp s'kam shabet bonë unë mu dhe ti ty pas ka hapë stomaku keq për bukë. Shabet bonë, merr pizza, thuj ati. Ato më paja imja, ato më pa më adres fake, e dhe që të më bëhet tani kur ta nga live një për një do mi llogarise. Ke bo këte, ke bo atë, ke bo këte, ke bo atë, ke bo këte, ke bo atë, raketa, ke raketa. Shiko qeshe tani më çoje mesazh në WhatsApp. I shkret ju në ora këtu në live qas bojën kur dalë në privat riziri si pul para saj. Më fal, thom, më fal, ma bo hallalli, thom. Sa për të Sami. O robe, e robe Sami. Qa pi bojnë Samit une, o king. Qa i bono? E pe mramër, desh na zu sherri me djalin e ujë, rëp të motra. Qia motë mira, kupton, mira francezi, qi nonën, nonën, mo të shtojnë burg.